20 lek të rinj për minutë do të kushtojë përdorimi i skuterëve elektrik që janë shpërndarë në Tiranë, një projekt i prezantuar së fundi nga kryebashkiaku Veliaj. Por nëse bëjmë një përllogaritje për përdorimin e skuterit për 30 minuta, qytetarët do të paguajnë rreth 600 lek të rinj, njëjtë sa një taksi. Por si do të bëhet funksionimi i këtyre mjeteve nëpër qytet? Specialisti i qarkullimit rrugor në drejtorinë e policisë rrugore Tiranë Renis Vangjelaj thotë se skuterët do të klasifikohen njësoj si biçikleta, ndaj duhet të lëvizin vetëm në kursitë e dedikuara për ta. Edhe skuterët ashtu si biçikletat njihen si mjete tani nga ne si policisë si qarkullimi rrugor Tiranë, ato do klasifikohen si biçikleta. Masat për to do merren mbas 980 të kodit rrugor, ashtu si kurse edhe për biçikletat. Dhe ato duhet të lëvizin njësoj si biçikletat në korsitë e dedikuara për biçikletat, mos lëvizin nëpër trotuare ku ka njerëz, edhe gjithashtu të mos lëvizin në karrexhat, përveç në rastet kur nuk ka një korsi të dedikuar për biçikletë. Për specialistët e qarkullimit rrugor, këto mjete shpeshherë janë kthyer edhe në burim aksidenti. Përdorimi i monopatinave elektrike do të ketë një normë të caktuar lëvizje deri në 25 km për orë. Në rastet e kalimi parashikojnë gjoba nga 1000 deri në 3000 lekë. Si me çdo mjet tjetër, qarkullimi mund të jetë i rrezikshëm, ashtu si me motociklet, edhe biçikletë, edhe me skuter, nëse nuk zbatohet rregullat e qarkullimit rrugor. Për këtë ne bëjmë thirrje vazhdimisht që skuterat të përdoren jo nga persona të mitur, të përdoren nga persona të cilët vendosin kaskën mbrojtëse, ashtu si në mjetet tjera, qoftë biçikleta apo motocikleta. Maksimumin e shpejtësisë lejuar e kanë me limitator deri në 25 km në orë. Pastaj, për ato që lëvizin me një shpejtësi dhe kanë fuqi motorike më të lartë, absolutisht kodi rrugor parashikon masat të tjera. Gjithisht një rritje të numrit të masave administrative ka për çdo shkelje rrugore, jo vetëm për pjesën e skuterave, por nëse ne do e marrim vetëm për to, po ka një rritje të masave, sidomos për përdorimin e kaskës mbrojtëse, që është një element shumë i rëndësishëm në drejtimin e motomjeteve, skuterave elektrike dhe biçikletave. Sa mund varjojë një masë administrative? Për përdorimin e kaskës mbrojtëse varion nga 1000 deri në 3000 lekë të reja. Kujtojmë që kryebashkiaku i Tiranës rreth 6 vite më parë prezantoi nismën e biçikletave pa stacion Smart Bike Share, duke cilësuar Tiranën si qyteti i parë ballkanik me këtë sistem. Dhe si që Tirana gjithmonë ka sjell risi dhe ka qenë e para në gjithë iniciativa, me Mobike ne bëhemi qyteti i parë në rajonin tonë që fut sistemin e bicikletave pa stacion. Do të thotë që secili me celularin e vet bën shkarkimin e aplikacionit dhe pastaj duke skanuar kodin në secilën biçikletë mund ta përdor. Ne do të bëjmë testime gjithë këtë javë. 6 vite pas këtij premtimi në Tiranë nuk gjen asnjë stacion biçikletash për përdorim nga qytetarët kundrejt një pagese minimale.